Aratisja nga burgu shtëpiak i shushtarit UÇK-s Blerim Ramadani vazhdon të jetë mollësheri mes të gjitha partive politike në vend. Nga partia opozitare BDI theksojnë se ka dështuar plani Vučićit edhe qeverisë monoetnike për ekstradimin e Ramadanit. Sipas BDI-s, krerët e Vlenit që sipas tyre janë pa legitimitet etnik në pushtet, lavdëron që kanë liruar ish-ushtarin e UÇK-s. Në anën tjetër, siç theksojnë nga partia Ali Ahmetit, e kanë mashtruar opinionin shqiptar. Mickovski dje tha që me gjiti e tharavari as nuk e kanë hap gojën në qeveri për Blerim Ramadanin dhe që nuk ka dëgjuar se janë lavdëruar për lirimin e ti. Mungesa e legitimitetit dhe kredibilitetit të hyzmetçarëve në qeveri po i rezikon ish ushtarët e UÇK-s, nërsa po i lë shqiptarët jetim dhe të poshtëruar vetëm për hir të koltuqeve të hyzmetçarëve. Poshtërsimi i shqiptarëve është alarmant dhe skandalos. Vazalenët po naturpërojnë edhe përpara Kosovës dhe Shqipërisë. Ka reaguar edhe LSDM-ja opozitare. Ata fajsojnë Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Ministrin Panqe Toshkovski, se qëllimisht e liruan Ramadanin. A ka provë më të madhe se ai është liruar qëllimisht nga MPB-ja dhe Toshkovski, se vetëm një ditë pas aratisjes është rehat në shtëpi dhe nga Kosova ende po vijnë mesazhe të qarta se ai është atje. Kë po përpiqen të mashtrojnë institucionet se ky nuk është një skenar i plot i realizuar nga Ministria e Brendshme. Kush do të përgjigjet për aratisjen e një personi të kërkuar me fletarest ndërkombëtar? Ndërkaq, pushteti fajin e hedh tek gjykatësit. Nga VMRO DPMN thonë se ish-ushtari UÇK-s është aratisur nga gjyqtarë që, si thonë ata, me vite të tëra i shërbejnë dhe mbrojnë krimin e LSDM-s dhe BDI-s. Partia në pushtet pyet se pse Këshilli Gjyqësor nuk ka reaguar ndaj vendimit të gjyqtarëve për ndryshimin e masave të sigurisë për Ramadanin, organ për të cilin qeveria insiston të shpërndahet. Kujtojmë se ky nuk është rasti i parë që persona të tillë lirohen. Në vitin 2019 u lirua edhe kosovari Tomor Morina, i cili në Kosovë u mirëprit me muzikë nga të njëjtët gjyqtar dhe ekipi që kontrollohet nga LSDM-ja dhe BDI-ja. LSDM dhe BDI janë kancer dhe burim i krimit në këtë shoqëri, dhe përgjegjësi do të ketë për të gjithë ata që pengojnë drejtësinë. Për këtë rast ka folur edhe zëvendës rujënisë i parë Izet Mexhiti, i cili është edhe njëri ndër krerët e Vlenit. Ai akuzon opozitën se kanë kundështuar vendimin që të lirohet ish-ushtari Ramadani, duke shtuar se kanë gënjur kur kanë thënë se është rasti i parë që një ish-ushtari UÇK-s arrestohet në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Edhe unë edhe ju e dini që prokurorin e krimit të organizum udhëheq kush e udhëheq dhe kush është problemi. Pra diçka tjetër, në anën tjetër pra protestojnë për lirimin e tij, po veprimet nuk i kanë korrelacion me atë që e thonë. Për kundrazi, kanë qenë në kundrështim pra të këtyre vendime për të ndihmu ish-ushtarin UÇK-s. E para, e dyta, u munduam pra me lajme të arrangjueshme të thonë që kjo është rasti i parë ku mbyllet ushtari UÇK-s, nësa të njëjtën mbrëm lavdërohen për rastin Dugolli, dhe më thonë se si në kohën e tyre është liru, po nuk, edhe kjo nuk e vërtet, kjo është rrëna e dytë, për shkak se zoti Dugolli është liru, më thonë, kur është sjell vendimi i gjykatës supreme. Ndërkaq, Këshilli Gjyqësor sot në një mbledhje urgjente ka vendosur që të formohet një komision që do të përcaktojë se çfarë ka ndodhur saktësisht dhe si dhe pse gjykatësit kanë marrë vendime të tilla. Komisioni është i përbërë nga anëtarët e Këshillit Gjyqësor, Aleksandër Kambovski, Hanif Zendeli dhe Pavlina Cervenkovski.